A dita që i kum dërgu, kry 3 ditë më ka ardhë vlerësimi. Edhe ka thonë për 6 muj ditë ti mos prek kurgja në një formë. Kena morë rrugë pa punu. Në 2023-ën, ti ke vendosë mi qu që to lanë që i ke grumbullu, që to fakte në prokurori. Edhe të kanë A largu pi dita punë. si i kum largu, si i kum dërzu, se ky ka informata shumë shpejt, unë s'besoj që punon në një institucion ma i shpejt se ky lidhje ngushta ka me prokurori. A dita që i kum dërgu, kry 3 ditë më ka ardhë vlerësimi. Në cilën muj, në korrik, në gusht, Në mujnë mars. në mars, Në shkurt. Shkurt, okej. Me njëra nuk më ka ardhë vlerësimi, edhe vlerësimet krejt mi ka qu pa protokole heq, pa protokole ti që data që është dush. Sikur që tash, më ka ardhë vendimi me 13 katrin a 12 katrin, kurse datën e ka me 26 dytit. Dhe me thonë, ato e letra janë ti në zyre veç më shoh e qatë, duhet protokoli për shka është aja. Arkivisti për shka punon. Unë e çudita pe në kryetarit komunës qysh bashkë kurgjë nuk ka reflektu edhe për kundër këtyne detyrave edhe pretendimet e larta. Çka ka ndodhur mas një, masi që të kanë largu prej punës? Vendimit atëhershëm që ka qenë me Po ta atëherë su kanë largu për punë vetëm mi ka pezullu detyrat, Detyrat, që, po. që po ta jepi vendimin këqyre, edhe ka thonë për 6 muaj ditë ti mos prek kurgjë në një formë. Në një formë na jem të e dëmtu dhe buxhetin kur të këqysh njësia harmonizuese, jem dy persona, dy punëtor, ka 1000 euro, 1200 me kontribute sen, 2400 euro e jem të e dëmtu buxhetin. Pe 2022-ës, treta, katra, pesta, 4 vite, kjo dëmtimi i buxhetit. Dhe më thonë, pi bjen Nuk ke marrë rrogë një farë forme pa punu. Kena marrë rrogë pa punu. Po për këto rrogë pa punu në komunë tonë ka plot. Po ti a je pajtu me qitë punë, me marrë rrogë pa punu, a ke lyp punë? Unë e kum dy punë, unë e kum bo planin e punës, faleminderit për pyetje, e kum bo planin e punës, po nuk ma ka aprovu. Edhe këtu shkruan që unë deri me 30 janar 2024 nuk kam drejt. Mirë po edhe pas kësaj date, unë e kam ky nuk ka reflektu, ky o menaxher, unë nuk muj me thirr kryetarin, hajde në zyre ta bisedojmë, po ky duhet më thirr mu. Ka kalu afati, apo do më janë nisja punës. Bere planin e punës, ta nënshkruaj edhe nisja auditime. Mirë po ky nuk ka leju, Edhe? Edhe ka met kështu puna pezull.